52 piktor dhe skulptor nga Shqipëria dhe Kosova janë bërë pjesë e kolonisë artit figurativ në Berat që do finalizohet me një ekspozit. Promocioni i vlerave turistike dhe historike të qytetit të një mbi një dritareve në përmjet artit të pikturës dhe skulpturës është motivi kryesor i këtyre artistve. Klodi Kadillari, regjizor e kolonisë bën media se pas rrugëtimit të nisur në qytete si Vlora, Gjirokastra, Ulqini, eventi u zhvendos në Berat. Për të dhënë rëndësi më tepër vlerës së promocionit turistik dhe kulturor, ku u nizorin së bashku piktorët më të mirë të peisazhit shqiptar. Emrat e njohur të pikturës së peisazhit si Kujtim Buza, Vanjo Vasili, Iqbale Kalaja u bashkuan me gjeneratën e re. Piktorët kanë nisur të fokusojnë në telajo emocionet që kanë marrë nga lagjet muzeale Goricë dhe Mangalem.